Ata nuk do të friksohen, as nuk do të pikëllohen. Allahu i madhëruar thot: Ne u thamë, zbrisni të gjithë prej aty, nga unë do t'ju vijë një udhëzim, dhe ata që pasojnë udhëzimin tim nuk do të friksohen, as nuk do të pikëllohen. Kaptina El-Beqare, ajeti 38. Kurani në përgjithësi e surja El-Beqare në veçanti u kushton një rëndësi të veçantë atyre që nuk do të friksohen as nuk do të pikëllohen për asgjë. Në këtë sure ata janë cekur 12 herë, duke theksuar cilësitë e tyre. Po aty cekët që këta njerëz nuk do të friksohen për asgjë dhe as që nuk do të pikëllohen nga diçka. Të thuhet në mënyrë afirmative, ky konstatim është interesant, duke e ditur se bota dhe sfidat e saj janë mjaft rrëzuese. Pra përse thuhet një gjë e tillë në Kur'an? Si arrihet ky stad dhe çka e garanton këtë siguri? Kjo botë dhe droja për ahiretin. Dietarët musliman u kanë kushtuar vëmendje të madhe këtyre ajeteve. Ata nuk do të friksohen as nuk do të pikëllohen, duke shpjeguar hollësi të ndryshme. Përkundër faktit se njeriu gaboi, Allahu i ofroi atij udhëzim. Nëse njeriu e pranon udhëzimin e ofruar, ai nuk ka pse të ketë frikë nga ahireti, por as edhe nga e tanishmja. Kjo në kohësisht do me thënë që në Islam është i huaj mendimi kristian, i mëkatit të trashëguar. Njeriu edhe kur bën mirë dhe kur bën keq, pra edhe mëkati dhe pendimi janë individuale. Ibn Xherir Taberiu thotë: Këta besimtarë nuk do të kenë frikë e as që do të brengosen prej zjarrit të xhehenemit. Kurse sa i përket premtimit që nuk do të pikëllohen, ajeti udhëzon në jetën e botës kalimtare, ku asgjë të keqe e të shëmtuar nuk kanë vepruar. Fahrudin Razi e shpjegon se frika është e lidhur me të ardhmen, me disa pakëndshmëri që mund të pasojë. Pikëllimi është i lidhur me gjërat që kanë ndodhur ose që do të vinë, por Allahu xhalleshanuhu këtë gjendje robërve të tij u ka zëvendësuar me lumturi të pafundme. Bota kalimtare e dunia është e përkohshme dhe periudhë sprove. Angazhimi i përhershëm dhe pozitiv i njeriu në jetën e kësaj bote duhet të bëhet parim, pikërisht siç përmend Kurani në surën El-Beqare në ajetin 262 ku thotë: Ata që shpenzojnë pasurinë e vet në rrugt të Allahut dhe atë nuk e përcjellin me përgojime as fyerje, për ata ka shpërblim te Zoti i tyre, për ta nuk ka frikë as pikëllim. Për të cilin Ebu Sud Efendi në tefsirin e vet thotë: Robërit e këtill nuk kanë arsye të friksohen nga çka do qoftë në të dyja botrat. Të këtillët nuk do të pikëllohen për shkak të mosarritjes së lakmive të kësaj bote, cilat do të qofshin ato. Në ajetin 38 të cekur thuhet: Ata nuk do të friksohen, as nuk do të pikëllohen. Nuk do të thotë se ata as pak nuk e kanë frikë, nuk kanë dëshpërim, e as çdo gjë i gëzohen. Si është e mundur kjo? Frika e nxitur nga të menduarit për madhështinë e Allahu xhalleshanuhu dhe frika që buron nga të menduarit se a do t'i pranoj Allahu të mirat e bëra është një veçori e robërve të afërt me Allahun, që janë mukarrabun. Me këtë mendohet për të cilësitë që dominojnë në jetën e tyre. Natyrshmëria e frikës ndaj Allahu xhalleshanuhu. Enciklopedisti Fahrudin Razi në surën Yunus, ajeti 62 shpjegon: Padyshim miqtë e Allahut nuk friksohen për kur gjë e as nuk pikëllohen, apo jo? Nuk ka mundësi që njeriu të friksohet as të dëshpërohet në këtë botë kalimtare, kur ajo vetvetiu është vendi i dëshpërimit dhe i pasigurisë. Pikërisht sikur se thuhet në hadithin e pejgamberit alayhis salam, bota është burg për besimtarin, ndërsa xhehenemi për jo besimtarin. Besimtari sa do të jetë mirë në këtë botë, nuk mundet e të mos ketë frikë se si do t'jap llogari para Allahut, por Allahu do t'u lehtësoj dhënien e llogarisë, duke u dhënë qetësi dhe siguri, larg çdo brengje e frike. Ku thuhet pikërisht, ata nuk do të friksohen e as nuk do të pikëllohen. Besimi dhe puna e mirë.
Ndër veçoritë e njerëzve që besojnë dhe bëjnë punë të mira është besimi i fuqishëm, i përcjellë me punë të mira, sinqeritet, në emër të Allahut xhelleshahu. Këto tipare do ta stolisin njeriu, do ta stimulojnë që njeriu të bëhet dhe më i zjelshëm, më i sinqert, më bujar, më dorëlir e gjithashtu më i kujdesshëm nga haramët, egoizmi dhe arroganca. Allahu i madhëruar thot: ata që besojnë dhe punojnë vepra të mira, falin namazin dhe japin zekatin, për ata ka shpërblim te Zoti i tyre, e nuk ka frikë e as pikëllim. Kaptina El-Beqare, ajeti 277. Gjithashtu thuhet: kushdo që beson Allahun dhe jetën tjetër e bën vepra të mira, për ata me të vërtet ka shpërblim te Zoti i tyre, për ta nuk ka kur fardroje as mërzije. Kaptina El-Beqare, ajeti 62. Popujt e mëhershëm të cilët i kanë besuar dhe pranuar pejgamberet e tyre, Allahu do t'i shpërblej. Por ky shpërblim nuk do t'i përfshi ata të cilët pranuan pejgamberet e tyre, por me kalimin e kohës bëjnë ndryshime dhe Allahut i atribuan gjëra që nuk korrespondojnë me fenë e vërtetë. Ndërto është edhe besimi që Muhamedi është i dërguar dhe pejgamberi i tij, me librin Kur'anin, por kjo nuk ndodhi nga shumica prej tyre. Për këtë arsye u cek në Kur'an: ne u thamë, zbrisni të gjithë prej aty, nga unë do t'ju vijë një udhëzim, dhe ata që pasojnë udhëzimin tim nuk do të friksohen as nuk do të pikëllohen. Kaptina El-Beqare, ajeti 38. Udhëzimi, hudaje, që ceket në këtë ajet sipas komentatorëve të Kur'anit, është i lidhur me pejgamberët dhe shpalljet që ata morën. Ata popull që pranuan udhëzimin do të shpëtohen dhe për asgjë nuk do të friksohen e as nuk do të pikëllohen. Allahu thot: o bijtë e Ademit, nëse nga mesi juaj vijnë pejgamberë që ua shpjegojnë ajetet e mia, atëherë ata që i friksohen Allahut dhe punojnë vepra të mira, nuk ka frikë as pikëllim për ta. Kaptina El-A'raf, ajeti 35. Ky është një premtim i Allahut dhënë Ademit dhe pasardhësve të tij. Ky është edhe parakusht për të bërë njeriu më këmbës në tokë, e për ta penguar të bëjë mëkate dhe vepra të shëmtuara. Gëzimi i shahidit, i të angazhuarve dhe evlijave. Një kategori tjetër që nuk do të friksohen dhe as nuk do të pikëllohen janë shahidët, të cilët do t'i përdorin begatit e Allahut. Allahu i madhëruar thot: kurse si mos i konsidero të vdekur ata cilët janë vrarë në rrugë të Zotit. Jo, ata janë të gjallë të Zoti i tyre dhe në bollëk, të gëzuar për atë që Allahu ju ka dhënë atyre nga mirësitë e veta, dhe gëzohen për atë që ka kanë lënë pas, për të cilët nuk ka as pak frikë dhe të cilët nuk do të pikëllohen. Kaptina Ali Imran, ajeti 169-170. Do të gëzohen e nuk do të friksohen apo pikëllohen dhe ata të cilët kujdesen për besimin, fjalët dhe veprat e tyre, urdhërojnë mirë dhe ndalojnë të keqen, janë këmbëngulës në të vërtetën. Allahu i madhëruar thot: padyshim ata që thonë Zoti ynë është Allahu, dhe pastaj këmbëngulin në rrugën e drejtë, për ta nuk ka kurrë farfrike dhe as pikëllim. Kaptina El-Ahkaf, ajeti 13. Njerëzit e mirë apo evlia gjithashtu janë nga ata që nuk do të friksohen dhe nuk do të pikëllohen. Evliat janë miqtë të Allahut, njerëz të zgjedhur të tij, të afërt, të cilët ai do t'i mbrojë. Veç shikimi i tyre do t'ju përkujtojë Allahun xhelleshahu. Allahu thot: padyshim miqtë e Allahut nuk friksohen për kur gjë, e as nuk pikëllohen, apo jo. Për ata që besojnë dhe që i druajnë përndis, për ta ka si hariç në këtë botë dhe në botën tjetër. Fjalët e Allahut askush nuk mund t'i ndryshojë. Kjo është fitoria më e madhe. Kaptina Yunus, ajeti 62-64. Infaku dhe ihsani. Ndër virtytet që posedojnë ata që nuk do të friksohen e as nuk do të pikëllohen, është edhe bamirësia e tyre e vazhdueshme, shpenzimi i pasurisë në rrugën e Allahut, infak. Ngritja e tyre arsimore dhe fetare në të kupton se njeriu çdo gjë që ka e ka në shfrytëzim të tij, por është pronë e Allahut madhërisëm.
Njeriu është frydëzuesi i saj i drejtë apo jo, dhe varësisht nga gatishmëria për ta sakrifikuar pasurinë, arrin apo jo kënaqësinë e Allahut. Allahu i madhëruar thotë: ata që shpenzojnë pasurinë e vet në rrugt të Allahut, dhe ata nuk e përcjellin me përgojime as fyerje, për ata ka shpërblim të Zoti i tyre, për ta nuk ka frikë as pikëllim. Kaptina Al-Baqara, ajeti 262. Gjithashtu thotë: ata që shpërndajnë pasurinë e vet natën dhe ditën, fshehurazi dhe haptazi, ata e kanë shpërblimin e vet të Zoti i tyre, dhe për ata nuk ka as frikë as pikëllim. Kaptina Al-Baqara, ajeti 274. Virtyti që duhet ta përcjellë infakun është ihsani, grada më e lartë e besimit, ku njeriu i robërohet vetëm Allahut fuqiplot, sikur e sheh atë edhe pse se sheh, sepse Allahu e sheh njeriu. Ky njeri me këto virtyte e cilësi fiton mbrojtjen e Allahut, dashurinë dhe kujdesin e tij, dhe nuk do të pikëllohet e as nuk do të friksohet nga diçka tjetër, po siç e ka shpjeguar Allahu. Ai i cili ka frikë Allahut dhe është bamirës, mohsin, ai e ka shpërblimin e vetë Zoti i vet, dhe ata nuk do të friksohen as nuk do të pikëllohen. Kaptina Al-Baqara, ajeti 112.